Ipswich është vendosur pas Anis Mehmetit që bën pjesë të rivalet e Bristol Cityt në Championship. Klubi anglez është pretendent për t'u rikthyer në Premier League, për këtë mendon që të përforcojë sulmin me Mehmetin. Kontrata me sfushorit me tipare sulmuese përfundon pas këtij sezoni. Bristol City nuk ka arritur të sigurojë rinovimin me 25 vjeçarin, për këtë edhe mund të mos rezistojë ndaj një oferte tunduese. Premier Liga nuk do të ishte thjesht një ëndër më pas për Mehmetin. Ky interesim i papritur që mund ta kalojë tek Ipswich shton shanset për të luajtur në elitën e futbollit anglez. Ipswich është më konkurrues se Bristol City, aktualisht mban vendin e tretë në renditje dhe me 2 pikë më pak se vendi i dytë, që siguron direkt ngjitje në Premier League. Anis Mehmeti shënoi golin e radhës në Angli në ndeshjen Bristol City-Watford e vlefshme për një të 32-tat e finales së Kupës së Anglisë. Goditje e saktë e sulmuesit Kuqezi u shënua në minutën e 37 duke qenë dhe i fundit për pjesën e parë. Sa i takon golave, Mehmeti ka bërë një paraqitje mjaft të mirë pasi në 26 sfidat ku ka luajtur ai ka shënuar 8 gola dhe gjithashtu ka dhënë edhe 6 asist në të gjitha kompeticionet. Anis Mehmetit i përfundon kontratat e Bristol City pas këtij sezoni, kështu nuk do të jetë çudi nëse kartoni i tij shitet këtë muaj nëse rinovimi nuk vjen. Për situatën në fjalë ka folur trajneri Gerhard Struber. Ky fundit u pyet konkretisht për Zak Bühner, por gjithashtu përfshi dhe Mehmeti më pas në fjalën e tij. Mehmeti mbushi 25 vjeç dhe ofertat për të nuk mund të mungojnë, sipas tij është në dorën e klubit të Bristol Cityt që ta bind sulmuesin e kombëtares shqiptare. Do të them para së gjithashtu se jam vërtet shumë i kënaqur me të dy këta lojtarë. Zaki dhe Anisi kanë bërë një diferencë shumë të madhe në muajt e fundit sa u përket paraqitjeve dhe kanë qenë njerëzakonisht të rëndësishëm për ne. Sidomos Zaki, ai është fytyra e klubit, është rritur këtu dhe ka kaluar një periudhë shumë të rëndësishme në këtë klub. Sigurisht dëshira ime e madhe është që të arrijmë një marrëveshje për kontratën dhe do të thosha se Zaki ka aktualisht një ofertë vërtet të mirë në tavolinë. Të njëjtën gjë mund të them dhe për Anis Mehmetin. Ata e dinë çfarë kanë këtu me ne, me këtë klub. Ata e dinë gjithashtu se si përshtaten me identitetin tonë të futbollit dhe mendoj se në shumë drejtime do të isha i lumtur, por edhe ata do të ishin të lumtur nëse vazhdojmë këtë rrugë dhe këtë projekt të për pak më gjatë. Në të njëjtën kohë futbolli është e pak biznes dhe sigurisht kur ke paraqitje si ato që kanë pasur në muajt e fundit, është krejt e qartë që klubet të tjera të trokasin në derë për Anisin apo për Zak Bühner. Shpresoj që ta ndjekin këtë rrugë me ta deri në sekondën e fundit këtu në verë, por jo gjithçka është në duart e mia apo në duart e klubit. Gjithsesi shpresoj për këtë dhe shpresoj që të kemi një periudhë të suksesshme në muajt e ardhshëm. Sigurisht nga ana ime do të sjell gjithçka në tavolinë në fund për të nxitur djem të qëndrojnë këtu. Por në të njëjtën kohë për projektin këtu na duhet patjetër një kornizë më i gjerë që ata të thonë. Po, mund ta imagjinoj veten duke qëndruar këtu. Mendoj se stili i lojës u përshtatet shumë mirë këtyre djemve, por gjithashtu kontrata duhet të jetë në një nivel që është normal për tregun. Në këtë mënyrë sigurisht duhet të merremi me kontrata me shifra të ndryshme dhe shpresojmë që t'i mbajmë ata këtu, u shpreh trajneri i Bristol Cityt.